Padri, jos e që, ka qyë një po shërën? Po, Padri, po. Po. Të rrejnë, tje vla jetë ka thonë në del, ja video, ja qika e kësë, pra me në vendosit vetë, ka qyë një një. Kush? Kë, që dëllë që të dy ditë, kur e? Nene, më se të këta mua bete se dalë në përprajme, se thaj mu pas taj jo ishte edhe gëzimi prezent, da mon se s'pë du. Po një përpëse shako, a me në që leodër e ti bon se s'fol me lizën me ato mu e mund për tonë, ju. Vet i ka kesh, ato edhe u pajtu për njerë. Vet po bajnë ka one ju. Ju mërën vje kesh. Shtë edhe një s'ma lavë. Veç me që e keqë, unë si foli ati ati. Se Marsejla pardje kur ke zave zbo, kur ke të end, Marsejla pardje, nuk e tha që të gjest. Që të sen që në talon të njërën. Nuk ke ka një ditë, edhe të e kime nejtë në shta një ditë, të end. Kjaq, nuk e nga jonë që të më të gjellë, në urë në gjellës, asë të kukullë. Që nge lësat ke jenë ti? Së do shtë kadrija të jenë, të shumë kadrija, sa pja bërë që shtë. Je kjaq. Edhe gjellën le jenë. Po nuk ashtë, ashtë. Po s'ashtë. Një mi te isha i ki, bashkë të ato ke shko. Bashkë të ato më pëqynën. Po dhe? Po, e ti që të kam pëqynën. Pëqynën që ato momente. E ti që të kam pëqynën. Që ato momente, pëqynën e i vesha. Po dhe? E ti që të kam pëqynën. Po se vesha me qatë qëllim. Bash me atë. Kur të më pëqynën, mu i veshone. Kur mos më pëqynën, nuk i veshë. Edhe qka ma vim një ditë kajtë, se sërës është që kur ka nadhë, ping, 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 të në kosë mu bo me një dhe ping mu bo. Po dhe si ma kam bo edhe mu. Po në qabana. I ka, po, desha mi gjujt. Erë thaj tjetëri, jo, mi e mu, ja dhash. Që dhe mu më gjujtën. Ka drejt. Ndrysha është jo tja, ndrysha është e mja. Vesh mos nis me ndryshe, ndryshe. Ndryshe, po i kasoj. Ti edin shumë mirë. Ti edin shumë mirë. Mos nis, mos nis me ndryshe. Jo, jo, jo. Qëfar krasë ime ti dreq? Vesh mos nis me ndryshe, ndryshe. Me ato sene mos janis. Mos janis. Ndryshe janë. Mos janis, shumë mirë edin që mos janis. Se kam, për zotën, vëpër se në kam, edhe ta ne, me marë më në fanë edhe për me minimet, se qka me nëjë në qëto momente, ore, vlo, une nuk e minaj se në të se qka veshë, se qka veshë për ty, ose për ty po, ama për tjetrën e për tjetrën. Edhe. Për ty veshë dita ditë, për kërë ose që asë panera, edhe për ty veç vishë në kotë, që që atë e zvishë në për ty. Veç vishë në sem të në, sem të ju në djera hatë, edhe vishë në kajtë kësho loka. Edhe ta ne ullëna. Po, dhe vësa e zërët me ndoj që unë kam mene mu vesh për persona që s'ma një? Në që më përqen. Jo, zemër, se aj, ta tha më në tash që ta lënë shkit mua betë këtë kësho. Nuk i ka qifë se në të ngushta. Që shtu të senë është gjona i ka qifë ku i veshë. I ka pas qifë.